telefon, kur do vish, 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 mund të pranoj të bëj se varet i pranon apo jo. Ka lloj mënyrash për t'ia shpërblyer zonën. Si? Ka lloj mënyrash për t'ia shpërblyer. Po, se pas edhe nuk dim flas me fjalë të mëdha se s'kemi bër shkollë. Na falni shumë publiku. Po ti ishe famshëm se ai e famshëm ti. Na falni shumë publiku, se pas edhe s'dim të flas me fjalë të mëdha.